Të dashur malcor, ku do që ndodheni, gëzuar vitin e ri 2021. Uroj që t'ju sjellë në familjet tuaja mbarësi dhe shëndet. Viti që lam pas ishte një vit i vështirë për gjithë ne. Pandemia globale COVID-19 preku edhe malsinë e madhe. Pasojat e këtij virusi i kemi vujtur të gjithë, por në veçanti familjet e personave që kanë humbur jetën nga COVID-19. Të gjithëve duhet ju shpreh mbështetimet e mia me sinqerta, ndërsa të sëmurve shërim sa më të shpejt. Edhe pse një vit i vështirë, ne arritëm të realizonim shumë investime të rëndësishme për komunitetin. Si që janë, ujësillësi i qytetit Koplik, ujësillësi i gradesë Marshejt, ujësillësi i Bajs dhe Hotit, ujësillësi i Balçajve dhe Bogës. Njëkohësisht në infrastrukturën arsimore, shkolla e Vraks, e Rapsh, e Tamars, e Bratoshit dhe disa shkolla të tjera. Investim shumë i rëndësishëm ishte rruga Koplik-Dedaj. Njëkohësisht një investim që u realizu këtë vit po prap i rëndësishëm i për masave të rëndësishme ishte edhe sendra turistike e Vërmboshit. Ka akoma shumë për të punuar dhe investuar në malësi të madhe, por shpreh bindjen se jemi në rrugën e duhur për të realizuar dhe shumë projekte të rëndësishme të nevojshme për banorët tonë. Uroj që viti 2021 të jetë vit i suksesshëm për gjithë shqiptarët dhe malësorët kudo në botë dhe një vit sa më i lumtur për të gjithë ju dhe familjet tuaja. Ju urojë gëzuar 2021.